Pra si e mbrojmë në veshkën? Mbrojtja e veshkës, po. Efektet anësore të medikamenteve dhe problematikave tjera. Kujdes duhet të kenë nga barnat anti-inflamatore, si që është ibuprofeni, ketoprofeni, voltareni. Janë të gjitha medikamentet të cilat dëmtojnë veshkën. Janë preparatet të cilat pavarësisht nevojës, duhet konsultuar më përpara mjeku për, para përdorimit të këtyre, sepse rëndom mund t'ja rinë, mund t'ja aksesojnë në farmaci, por duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Si që thash, para fillimit mjekimit duhet një kontakt i ngushtë me mjekun që përshkruan medikamentet. Mjekët nga natyre duhet jenë shumë të kujdesshëm para përshkrimit medikamenteve. Dozat, lloji preparateve varet jo vetëm nga funksioni i veshkës, po edhe nëse kjo veshkë është e dëmtuar, varet dhe doza përcaktohet si mas nivelit dhe shkallës së dëmtimit të veshkës. Për të mos e dëmtuar akoma më shumë. Nga ana tjetër, si që thash, edhe barnat tumoral kanë efektet rrezikshme, qoftë në çrregullimet e elektrolitëve, qoftë në rritjen e hiperuricemive, apo edhe dëmtimet nefrotoksike direkte që kanë mbi veshkën. Veshka është shumë e ndjeshme ndaj këtyre preparateve, kështu që është jashtëzakonisht e nevojshme përdorimi i dozave të caktuara sipas funksionit të veshkës, por edhe hidrimi është shumë i rëndësishëm. Hidrimi gjatë terapive, sidomos kur bëjmë fjalë për antibiotikët, për barnat antitumoral, duhet me patjetër një nivel hidrimi dhe ushqyerje korrekte ndaj këtyre. Vlen për të theksuar që ka dhe shumë metoda të tjera, ekzaminimesh të cilat ndikojnë drejt për drejt të dëmtimi i veshkës. Për shembull, në rastet e emergjencë jo shpesh herë hasim raste kur kryen një ekzaminim me kontrast dhe veshka në disa individ që kanë një farë predispozicioni rezulton përfundon e dëmtuar. Pra duhet të jemi shumë të kujdesshëm edhe në terapit apo edhe në ekzaminimet me kontrast, sepse mund të dëmtohet veshka, kështu që një matje e funksionit të veshkës. Para çdo si përmarje, fillimit, mjekime, apo edhe një ekzaminime me kontrast, duhet të jetë e domosdoshme dhe duhet të jetë protokoll i pashmangshëm nga secili mjek. Aq më tepër vëmendja dhe ndjekja e pacientëve të cilët janë gja të diagnostikuar me një sëmundje në veshkë, duhet jetë akoma më rigoroze. Interesante, e rëndësishme dhe kjo që sa po thamë. Doja të cekja edhe një problematik tjetër, doktor Resha. Është parë shpesh edhe në moshat e reja, problematikat të cilat i keni hasur në moshat e më të vjetra. Është kjo pjesa e mos mbajtjes do të urinës, po e them në gjuhë popullore që njerëzit që na ndjekin të na kuptojnë dhe është e rëndësishme ta kuptojnë. Është shumë e drejtë, faktikisht është një ankesë ose një simptomatologji që deri dikush e neglizhuar. Është e neglizhuar sepse ndodh kryesisht në moshat e nënave, gjysheve tona postmenopauzale kryesisht, të cilat me atë urtësinë vet edhe me atë nuk është se na ankohen. Domethënë, vetëm kur shohim raste të vezikave urinare totalisht të bllokuara, të themi retensioni total urinar, vetëm aty e kuptojmë që sa nuk qen ka ankuar kjo zonjë. Megjithatë, nuk mund t'i atribuoj vetëm këtyre moshave, se tek këto mosha lidhet më shumë me lindjet e tepërta, lindjet e shumë fishta, postmenopauzë, indet perineale, të gjitha janë më fragile, ndodh që mund të ketë inkontinencë, do të thonë nuk mbahet urina. Kryesisht e diabetike ndodh, te zonja diabetike kemi një problem neuropati që ndodh si në zorën e trash, edhe te pjesa e inervimit, të gjithë traktit urinar dhe të vezikës urinare nuk mbahet urina. Rall tregojnë, bëjnë ato zgjidhjet e veta momentale në shtëpi, nuk tregojnë, ama kjo gjë u prish shumë cilësinë e jetës. Absolutisht. Në këtë moshë pra e tham, lindjet e tepërta, prolaps uteri, që në përgjithësi bëjnë një konsultë ginekologjike, obstetrike, mund të bëjnë një rikonstruksion të indeve aty, gjithmonë rrallë, dhe pjesa e diabetit. Kjo ndodh më shpesh në këto mosha, po jo, është ulur mosha edhe në zonja të moshave relativisht të reja, mosha aktive që punojnë, ndodh, mund t'i atribuohet në pjesë të madhe edhe infeksioneve urinare, cistiteve, cistitit akut edhe cistiteve kronike të patrajtuara në mënyrë korrekte, të themi, zonja e di që një antibiotik i jep efekt,
shkon e merr pa recetë vetë në farmaci, merr 2-3 doza sa del nga situata dhe lë. Ky cistit akut i riakutizuar disa herë kronicizohet dhe ky është një shkaktar bazë, është organik, është bazë organike që kjo zonjë të ketë inkontinencë. Më pas edhe stili i jetës ose përditshmëria jonë na çon në inkontinencë urinare, konsumimi i kafeinës së tepërt, disa 3 ose 4 kafe, e dim që kafja ka efekte diuretike dhe ndodh qëndrimi për orë të tëra në punë, mund të ndodhi që disa herë, domethënë shtyn atë pjesën e tualetit, bëjnë mbajtje dhe më pas kjo vezik pastaj ka tendencë të bëj në një të ardhme inkontinencë. Domethënë, kjo shfaqet dhe në moshat relativisht të reja, nuk është e moshave geriatrike, të themi. Ka barna faktikisht, përveç rregullimit të stilit të jetës, kujdes erzat, kujdes kafeinën, kujdes çajrat që përmbajnë tonik, kujdes marrjen e sasive të lëngjeve, ose mund të merret një sasi abondante e lëngjeve gjatë paradites, edhe ajo mund të bëjë diçka një inkontinencë relative. Po ka barna të cilët, në qoftë se kjo pjesa e ndryshimit të jetës nuk na ndihmon, kemi barna të cilët. Ama edhe këtu dua të jem pak e kujdesshme dhe mjekët e familjes ose dhe përdorimi personal nga pacienti, sepse përdorimi këtyre barnave për inkontinencë mund na japi efektin e kundërt, mund të bëjë retencion urinar dhe vinë dhe thonë kemi 24 orë, 48 orë pa urinuar. Do me thonë, haset në moshat e reja, haset dhe në moshat e reja, po është më shumë pjesë e patologjive diabetit, geriatrike, femrave postmenopauzale. Rëndësishme është që për çfarë pra, folëm, duhet të përcaktojmë shkaktarin dhe si mas shkaktarit pastaj zgjidhim problematikën. Nëse është infeksion, trajtojmë infeksionin. Nëse është prolaps, trajtojmë prolapsin. Pra, sipas problematikës, e rëndësishme është të diferencohet shkaku. Me diferencimin e shkakut, pastaj situata me rrugëtimin e vet. Përveç mjekimeve ka dhe fizioterapi. Ka njëkohësisht metoda të reja të injektimit të acidit hialuronik në traktin urinar, në vezikën urinare, kështu që trajtimet janë alternative, mjafton të kontaktoj një specialist që të përcaktojmë shkakun, me gjetjen e shkakut dhe mjekimin me rrugëtimin e vetë. Dhe e rëndësishme për çka folëm sot në këto dy pjesë të programit, për këto problematika të hasura shpesh të veshkave, ajo që doli ishte ka zgjidhje. Në momentin që ne flasim për problemet, për trajtimet, dhe në fund, dalim në përfundimin që ka zgjidhje, ky është një lajm i mirë dhe un jam do lutesha që të na kishin ndjekur realisht publik i gjerë, audiencë e gjerë sot, për të kuptuar dhe për të kujdesur sa më shumë për veten në çdo problematikë që ata kanë, për të pasur një cilësi sa më të mirë të jetës, dhe prandaj ne jemi këtu. Ju falenderoj nga zemra për kohën dhe për këshillat e vlefshme. Faleminderit, mbar suksese. Miqtë mi, publicitet për pak çaste dhe kthehemi në pjesën tjetër të programit me këshillat e rëndësishme nga Spitali Haxhi Badem për trajtimin e kancerit të gjirit dhe për trajtimin e kancerit të prostatës.